Në dhe ju mos u ndalni, bëjeni follow Bas Market për të fituar shpërblime sa më shumë. Përshëndetje. Si je, Emir? Mirë, jo. Mirë, faleminderit. Jemi pra emisionin 05, prej nga je? Ka Kremja. A e ke follow Bas Market? Ja, halësëm në gjithë, halësëm në rishë. Po në marë harqë taj bosi. Merë harqë të bosi? Po. A më nëshme në i bo follow tash, a ke rjetë me vetja apo jo? Po kam, po si kam zru halau. Më le së kam dhejtë, halë së kam sëru. Rjetën se kellë qënë? Jo, së kam sëru halë ata... Bas Marketin? Po dhe. Halë e kërkujmë bashkë. Në Facebook? Ose edhe në Instagram, ku do? Së kam vë Instagram. Së kam Instagram, oke, në Facebook, mund është. Bas Market. Bas... Vesh një moment. Bas... Që kjo këto? Vesh pak. Që kjo? Oke, vetëm le të aprujtë kamera. Edhe pse është shumë djel, vetëm një moment, kështu, edhe vetëm bëna i like ti. Ane, ane. Ona tjetër, vetëm një moment, oke, okay, sprish pun, bëna like. Po besoj edhe kamera e ka kopë që e bëne follow, edhe urna kuponin, je fitu si 10 euro në regullësht, je fitu si 10 euro nga Bas Market. Farmjës. Vetëm kuponin edhe njerë për kamerën. Faleminderit shumë, përshëndetje. Faleminderit. Faleminderit. Misioni 05, dy shpërblime i dham nga Bas Market. Na kam hetë edhe shpërblimi i fundit, pra i tretit. Ta shohim edhe një qytetar nëse ka follow ose nëse na e bën tash e merr kuponin. Vetëm një moment. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jesi Bogalan? Mirë. Jemi pra misioni 05. A e ke follow Bas Market? Më duket se ai jam i Maqedonisë, po merr mirë. Jam i Maqedonisë. Okej, në rregull, si do të qoftë? Mundesh me bë tash? Bas Market. Po, vetëm mos t'ja kthejmë shpinën kamerës. Ale përse s'duke për djelit. Edhe pas këtë gjomën e ertë. Po, në Instagram? Në Instagram, ose në Facebook. Ku dënë, dy atë dhe më mirë. Po, Bas? Bas Market. Nuk po duket asë gjë. E pora, vetëm t'ja kthejmë për kamerës. Jo, ajo profili i porë. Vetëm këthej për kamerën duke e bërë follow. Shumë problem shkoki i erësimit gjomit. Mirë po, disin doshta, one po e shë edhe ke bërë follow. Urna i ndërum, je fitu si këti kuponi. Vetëm këthej për kamerën të lutë nga kuponin. Pra, vetëm e një follow, i fitove 10 euro. Në pikën më të ofër të Bas Market mund të shkosh. A këtu po, diku? Po. A ndjeri shumë këna si që të akumë, përshëndese. Me qëtë emisioni 05, ishte kjo pjesa e terenit, shpresoj duke të pëlqyër. Ishin këta fituesit tonë dhe ju mos u ndalni, bëjeni follow Bas Market për të fituar shpërblime sa më shumë.